E din që, jo të veti që të vërtetën, pasha që ta bukë, që rrë të ty të syve, një herë nuk po qova i lumtur, dikush nuk më qej diçka mirë, ma tha një fjalë mirë, sa babre burë. Në një kosha, pse kështu, pse ashtu, më para gjykojnë, pisa bohet dina kështu. Po më shohët nëna, këtë familja, pisa bohet dina kështu. O shpi, o njerëzi, edhe unë kam shpirt, o vëlla, unë kam mërzit shpirt, jam dhe në shkurt të që peshti TikTok. Peshti TikTok, për dhe njerëzit është. S'qa me thonë, se. A ti një vëlla, një koment të mirë më ma që dikush, më thonë, o, shpirt jam, ose jetë jam, a lumina për ty, që të kjena. Nëse ti ju burrë që më para gjykoni, pse kështu, pse ashtu, jo s'ka më social, jo ka, jo që do me po, jo pse po bën, jo qysh bane. O, djem, o, vllazit e mi, mos e merrni me mua. As këtë se kam kërkoni për pas Allahit, unë s'besoj as në vllazni, as shoqni, as kërkoni hiç mo. A merrni vesh, me lene të qetë. A për një vëllë një herë më shkru diçka mirë, jo. Jo, jo keni bo budall më në pa konë hiq. Ko janë, më thuti që i kom 2 vjetën. Mos ma shërdhoni. Në gjinoni për veti. A qa bëjo problemi jam, unë kom i pidhon që po. Jo, jo. Rënë një që mi dhëmë. Kishe po gjinoni të ditën në për TikTok, ato shotë, po gjina, ato po gjithë çka po gjini. Nuk kanë gjini maja. Leni këtu marrina. Mos jeni gjina dhe ma shumë. Unë nuk jem burri mirë. Kom thonë gjithë dhe po dhe ma pet. Po ju do do që i paraqiti burrat mirë, kishe po gjinoj të ditën rënë në TikTok. TikToku kuck, kuck, atë që kuck, kuck, se ani poshtë në TikToku. Ju kom thonë 100 herë apel për keqin tonë, mos rrini në TikTok. Ose ti ka zëni burra mirë, hoxhallar më në të ditë rrini mas grave të këshyrë gratë të hallkut, e të këshyrë në TikTok ato, po leni mos i leni këtu marrina. Unë jam i flisht, e vërtet. E vërtet e pranoj. Po ju jeni të mocat më luta, ju jeni një zi të më luta. Ju të mos ma shërdhoni, po shumë.